Është zhvilluar këtë të diel protesta e 5 për vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha. Qytetarë të pakt në numër, shumica të rinj dhe të mitur u mblodhën në sheshin Skënderbej nga ku marshuan drejt kryeministrisë. Protestuesit më pas zhvilluan demonstrime simbolike përpara drejtorisë së policisë, duke ushtrirë në tokë me duart paskoke. Marshimi i tyre u shoqërua nga thirrjet kundra dhunës policore dhe kërkesa për dorëheqjen e kreut të policisë së shtetit Ardi Veliu. Më pas situata u përshkallëzua pasi protestuesit qëlluan në drejtim të forcave të policisë dhe këto të fundit hodhën gaz lotësiellës për shpërndarjen e tyre. Nuk kanë munguar edhe shoqërimet në komisariat në lidhje me zjarrvënjet dhe dëmtimin e pronës publike.